Linda, për ta vazhduar pak më tej, nuk është shtypi mainstream në Britaninë e Madhe ai që i hodhi benzinë zjarrit, po janë media tabloide, media bulevardeske, ato që i dhanë një energji të papar pikërisht këtij ballafaqimi. Dhe fakti që Rishi Sunak, kryeministri britanik, bëri reshuffle të kabinetit të tij dhe Braverman, ministri i brendshme, u largua dhe u zëvendësua me ministrin e jashtëm. Fakti që Chief Justice, prokurori i përgjithshëm, ja hodhi poshtë totalisht vendimin që emigrantët të kalojnë në Ruanda e tjerë, duke edhe fakti që qeveria britanike, kjo qeveri konservatore, e cila po e ndjen veten keq në sondazhet e brendshme, si tu ashi hedh benzinë zjarrit me qëllim, për të fituar kapital politik, sepse kjo ishte edhe një nga arsyet e Brexitit, mos e harrojmë. Por me kalimin e kohës, me këto ndryshime dhe me këtë ridimensionim të Shqipërisë në sytë e britanikëve për sa i përket turizmit, për sa i përket sportit, pra kjo energji pozitive që qarkullon në mainstream media, në The Guardian, në Daily Telegraph, në apo pjesa në pjesën e mirë, ajo po përpiqet ta prezantoj ashtu si në ngjyrat e vërteta Shqipërinë. Dhe unë besoj që kjo tablo e errët që u krijua do të avaritet shumë shpejt. Sepse unë nuk e di profesori si mendon, por për mua Britania duhet të jetë shumë më lart se sa Franca në perceptim. Okay, ja, një sekond. Një sekond. Më thon nga regjia që kanë nevojë të rregullojnë diçka me mikrofonin tënd, edhe ndërkohë që ata rregullojnë diçka me